në sensin që ka grupime, domethënë ka grupime tifozë, domethënë që flitet se janë dhe pro dhe kundra këta, nuk e di tash mbase. Po normal. Ktu ka dhe grupe tifozësh të Interit që pak a shumë flasin për situata të tilla. Megjithëse mua më vjen mirë që një nga lojtarët që ka qenë kryesor në aksionin ka qenë edhe Aslani që i dha golin pak a shumë, ishte një ndër protagonistët e golit në fund. Fole çik me atë ti? Jo, Manush, më falu. Skënder. Më mirë se një fik litare, në sakun se një fikri. Trajnerin e Interit. Edhe që të primavera Igli është ai që e ka mbështet, sepse jemi takuar. Milan, patjetër, po. Ai thot Igli të paktën bisedën fundi që u takon për kombëtarin, i ka gjithë permisat për të qenë ndoshta trajneri më i litar, sepse është një shumë i sut, është natyrë shumë i sut. E lexon neshin, dita ndërtojnë ekipin. Edhe neshët, sidomos neshët të mëdha, edhe pse është më i shumë se Mourinho. Kështu që e vlerësonte shumë. Kështu që nuk është rasti ajo edhe fitore kundër. Patjetër ka dhe cilësi. Ka dhe cilësi sepse Roma për shembull e tham që nuk luajti mirë, por kishte edhe shumë mungesa për të qenë korrekt. Kujdes Real Sociedad e Champions League ka gjatë cilësi. Edhe për cilësinë është trajneri që në formën e tij, në konceptin e tij e ndërton. Ora është pa 20. Bëjmë një deal me njëri tjetrin. Kosta, çfarë po bën aty? Kujt po i shkruan në këtë orë? As kërkujt, thjesht po lexoj. Ke dyor që shkruan. Çfarë po shkruan dhe kë? Po lexoja. Çfarë po lexon? Po ndiqja. Kam një sugjerim për ty. Se duhet të shofësh në YouTube Top Story-n e sotëm. Ka qenë një rrëfim ekskluziv i Argita Berishës para Grita Dumës. Atë po lexoja. Ishte jashtëzakonshme. Shife kur shkosh, lutem, se s'ke pas kohë. Atë po lexoja.